Qa i kemi dënime, thoni o vlla, që të vazhdojmë lojën. Me vezën, o vllai. Ja, këtu e kam. Po pra me vezën pra është dënimi. Qa ti pi vezës? Ta thysh tek muri pra, me kokë. Ta kapësh, ta thysh. Ta kap me kokë, po të thyeve. Po thysh, thysh. Ajo është ideja, pra ne hapin që thyhet. Po të bëj murin pjesën tani. Po më mirë, leckë laje. A për tonë? A s'ke leckë aty? Me leckë laje. Aha. Jo, Klevisi s'ka hallin e murit, ka hallin betin e dhurata. Jo, ka hallin e murit unë, s'ka hallin e dënimit, jo. Hape. Jo, po qa do me hedhi mua i me këtë vezën, në pa mirë. Tren, tren. Po ri që kjeti ju Fabio, le se flet vetë ai vlla. Mos e bëj shaka se se Jo, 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 një tren, është tren. Një tren, një tren profesori, dy. Po pra, nuk është me një ajo. Po ti profesor, qa do me hedhësh? Qa dënimi do me japësh, se thash. Ore të njëjtin dënim o vlla, ja jemi dyshin apo teke? Jemi dyshe, vetëm dyshe, o shoku. Po dyshe jemi, nuk e dëgjon ti që nga fare këtu. Po i njëjti dënim ore Se pra. ti këtu fare, jo ne, këtu jemi. Qa do i hedhish fjala, o prof? Klevisi thotë që do më hedhish fjala. Po një lloj ç'a di baba, alja di e the unë. Jo. Ta kemi të fitu me Kle, Klevis. Po le se humbi një avion ai tani, qa ty them trena, mama. Ore ç'a të duash e vlla, nuk ka problem, mos e Çuna merr tre me pizza, çuna goza, çuna goza, çuna goza, çuna goza, çuna goza, çuna goza, çuna goza. Lake çik, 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 lake çik. Mo tuko. Lake çik, lake çik, lake çik, lake çik, lake çik. Çuna tre pizza, tre pizza. Vendosën tani që. Tre pizza, tre pizza. Lake çik, tek lojë, tek lojë, secili unë jam me Fabio Lale, me Fabio Lale, dyshe dyshe. Una, tre pikë, tre Tek pikë. lojë, jemi dyshe dyshe. Cili 21, bingo, opa me to vlla. Çuna gifti para. Gifti parë për tre, o çuna. tre, qere, çuna, goca. Gifti parë për tre, çun. Jara mita. Gifti i parë herë tre, çuna goza. Votoni të gjithë në lojë për tre. Mos je toka këtu nuk bëhet tjerë shok, vetëm toka duhet. Gifti i parë herë tre, çuna goza. Çuna Vetëm një toka. Çuna goza, çuna goza. Ore shkepe njëri vlla. O bleteta, o Po çuna shkepe se na ikën vlla, na O ikën vëmë. si vjen, rryt zoti apo. Po vëmë, da se gjë çik më përpara ta kishka për tre vëlla. Po bledi. Rroshë zemër. Klevis, po qa na bën këto më vëlla? Po vëmë. Ore Fabio, po se s'ri flet lojë, se na demoralizove edhe ti. Vëlla, po sa filloi loja mor burr, se ma mor në zoni mund shkratit, ose për ta sonte, rep të Po marr shpikë. zëri kurse kur je tek e tek hasi flet lojë sikur je tek e tek. Ti komentuesit tanë thia i fliste Fabio kur zoti s'ka fol fare. Kam fol fare o Klevis, burrash. Son 3 ditë si s'futem live. Zoni. 3 ditë që nuk futem live, o që unë bëni like ju lutem. E, bera golin. E, Po çfarë ti themi valla i ka le ti, s'ke çfarë i thua, çfarë ti them? Po si gjuti vetës o për o ti Klevise, edhe po të gjuti vetës prapë janë vetëm një pikë te na unë, o kupton? E po shep. Shumë e babalja, ka ikur shumë e babalja. Çfarë do bësh? Unë më unë, çfarë do bëjmë? Like, like. Fabio Lela s'po flet valla. Like. Fare. Si më burr, shife tani sa më akuzon, sa u bë me mu fillon e më akuzon tani. Unë tham 3 ditë o Klevisi nuk kam zon, nuk duhet ta prishi zonin në TikTok, unë po tham like, like, like. Por e ti vetë e zgjodhe Fabio në plot. Po për zotin. Tani fillon e, më thot mu nuk i fol lojës, po ti folish sa dush, po njerëzit s'kan Na mundësi. ikën, na ikën, na ikën. Na kanë ikë shumë Klevis këtë radhë. Qa kanë ikë shumë ose 17.000 pikë janë total. o. Po pse, pak janë 17.000 pikë? Nuk janë pak, po të edhe na i dorez tu te mua se kemi dy doreza ja marrim lojë. Ashtu po, në 30 Kam dy sekundë. doreza, i flet lojë si ja marrim lojë. Po vlla tu i folja më çunë. Foli lojë, foli lojë, foli lojë, se s'duke Edhe që dorez. lojë fare. se Shikojnë me mikun. Unë do edhe dorez. E, kush pa dorez tu te vllai, keni Ore, Tuko. Keni na i dorez, si i pashun çfarë. para. Gallan dyshim. Keni na i dorez, Ore, keni i dorez. çfarë ku foto se s'pati asnjë njeri, e, se nuk e sa Keni i patëm dorez, njerëz këtu, s'do mos je loj. Keni i dorez tani. 3400 pika e 1400. Keni i dorez tani çuna. E kuptoni ju apo jo? e? Për aq do për 1000 pikë nuk u nuk u bë dënimi. Nuk ishte se ishin 100.000 pikë edhe dale se Tre pikë shiqoni. O Leon Gir. Na goca burra gra, tre pikë. 1300 veta, 1300 veta. I nga i doreza, që keni dy doreza dhe lajk mua. Më në indi është se No, bili mali më falme në keti. Ti më pas ke ndjekur më pas ke bërë më azhi. Loj çuna dhe goca si dorezën atë, ke qenë lajk. Se janë dy doreza. Shkej be njëri atë dorezën, se ke jeni dy veta, shkeni dorezën. valla. Çuna tre pikë. Ide njëri dorezën aty te mua, ide njëri dorezën valla. Çuna goca, çuna goca, çuna goca, Ide çuna atë goca. dorezën se na duhet atë doreza, valla. Kam dorez unë o vlla. Kanë marrë dorez. Jo, jo, kanë dy. Leandra. Po hape na privati Po çuna dhe goca. Lere, lere publik accountin. Qyre shi. Ati, atë rrë qoti. Koja, uje. Kebe njëri dorezë të vllai, kebe njëri dorezë të vllai, keni dy doreza valla. Kebe njëri tani ose tani ka dy doreza. Po Lubiana, për zotin e ty. Jeta na ndihmon çik çuna dhe goca. Doreza se është shprehur pesë doreza, i dhe ato dorezën, bravo. Op, op. Allah, Allah. Jep, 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 ato doreza, ato doreza. Kujdes, kujdes një çik fundi, vetëm shipini fundin. Po do të gjithë në lojë, o çuna. Po çuna te doreza, shkebe i doreza, 19 sekonda. Po doni të gjithë në lojë, në dorez, o çuna, në dorez, të gjithë në dorez, të gjithë në dorez, të gjithë në dorez, se nuk i dihet, të gjithë në dorez, çuna. Të gjithë në dorez, o çuna, si të unë, po doni të gjithë në dorez, çuna dhe goca, të gjithë në dorez. Tre pikë. Dorez, o çuna, dorez. Po mos thoni sekonda më Kreme se i shtua 10 sekonda! Kepe! Kanë ikë shumë o Klevis, kanë ikë shumë. La vera la di balli. O vëm. O bledje. O daj. O 07. O Queen. Kili 21, faleminderit që ke. Profja vetës ta ka bë me hile. Bona një. Glendi 01, faleminderit që ke. Një, një faleminderit që ke. Steka ime 400 veta, u rujt zoti gjithë në tre pishe, çuna burra goca gra, dhe ime si se nuk keni shumë dhe. Mo dugo. Jo, jo, e kam me telefonin e çuna, nuk e kam me Kalamajo, kalori gjak, gjak. me asgjëre çuna. Tani çfarë ke më la unë? O vëm. Hajde për gifte. Do ja bëj me hile. unë. Hajde Po për të vetë. sa kaloj nu tani. e. God is good. Hajde ja bëj TikTokun tu. O bili bili mali Unë baloj, Mirë, bravo, Luan Esha. Ore, po. Da do bëjmë siklet të gjithë medalionin. Prit një herë. Po ti o Fabio, si si foli e lojës fare ti apo? Po pse më Klevis, njem tani i fola Edhe re kur për... flisja ja bie kështu. A më Si të zgjodha. Mirë, okej, Medalioni okej. o Klevis? O Klevis, Më Klevis. shkonte medalioni ka A marrë. thash se nuk bërë tas se më them tre ditë që ma morë zani dhe nuk flas. Isha në mundje sot. Ta thash që në fillim. Ka mundje, ka mund gjithë burgun. Unë dhe me ti ashtë si flas sonte? Po normale. thotë. Hajde, hajde. Hajde këtu s'do bëj dënimin, ik ande. Se do bëj dënimin, ik. Mos e ndro me profën thot Gosti. Po jo. Jo, jo, ja bëj të. Ditë tani. Mund ta bësh edhe te plakën, Nuk flas, plakën, nuk Klevis mos flas. bëhet muri pis. Kush e gjeti? U dhimet Klevis. Ju një mori ju orë burr, ku i dhimet Klevis. Ani, një sekond, si ta bëj dënimin këtë? Dhe që ne vogël, hajde këtu. Dhe Qut që me ne vogël. komente, po hidh një urë leku vlla, a keni lek? Merr një lojë një, pse më vini më thoni Dhe mua. që ne vogël. Dhe që ne Po vogël. po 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 po. Se e kam frikë o vlla, po e respektoj se Po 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 po. Po Klevis, da, Kam si kam leku, ta respekt. kapësh si Kjo më i leku. modhi e kjo më i vogli. Është edukata ajo kur jap shpjegim tjetrit. Si dhe paska dhe paska dhe qenë vegjël ky. Por, Po i ka bërë ky, ja. Edukat. Nuk është Te frikë. kafin e qeras ky i ziu. Se më më ka rrit familja me edukat. Qa do bëjmë? O, pritur se na angre mua. Po. Po vetëm banjo ta bëjmë banjo. Merr një lojë natë, nuk e vras menën me mori unë në komente. Ti tham, Po të vjedhën dhe pllakat se s'bohet as muri pis. a dini ju se unë për fund jam tu, më plasi fort mu për Tani, fund. ço dorën këtu lart. Edhe lëshoje vetëm e ka dhe bazë. Gjitha, s'më rrohet fare. Gjingji lemo. Për biznes, as për diçka, unë kam thjesht kalim kohe. Ore, Ore shoku, çoje vezën lart si leku, ta kapë si leku, o plak. që si lemo? Ani Po, luni po, ju po, me vezën. Po deri këtu e kam flakën, unë, po Ani ta shoh luni këtu e ju. pe Po muri ti plet pisho. gjitha që unë as Po m'rrohet. ti kape te paka, mos e kap te muri. Po shoku, do ngresh dorën lart ti? Edhe Se çfarë edukate jemi tu? Deri ta posti do të është ballin, bap ta kapësh me ball. Gjithë, gjithë blok, Ore, blok. me balla ka çfarë ka, me unde. Jo, jo kështu komentim, po blok bën, u Po gjithë. po them deri këtu e kam atë pllakën, o vlla. Më rrohet fare për asnjë. Ulun gjujnë pra. Si ulun gjë. Ulun gjujnë? Leshtë. Edhe një atë, të të bie poshtë. Si të ulem gjë, unë jam monde, si jam monde, o vlla. Blok, blok, Ore, blok. ulun në gjujë që të Ta bësh. pati babale, të thuri gjumi më duket të vllai. Tu blok, blok. Ore, ulun Unë në s'u gjujë. jam babale, jam monde, unë ç'ku kam unë. Monda ta bëj atë punë, o vlla, të ulet gjë. Ore, nuk e kam pra atë që thotë ti, o Klevis, po ulun gjujë dhe lëshoj vezën nga Se lart. kujtojnë se Po unë e kam. çfarë thua, lere? Ja ta vi këtu te dera, mos e çfarë. Klevisi. Te dera, Nëse bravo. ju dhim këtë japin. Dhe as të them kokë aty, por ne desh problemet e asaj apo. Japin. Po jo aty se thën xhamin o vlla, te muri o Klevis. kokën ose. Do më jeti unë në xhamë, do të jeti unë. Japi lek ju. Të janë xhamin aty o shok, vritesh Jo, aty. jo, ti po Te muri. Jepi ti. Ku ta Për bëj, natin ti thon ka 100 e ka 200 euro. Jepi ti po. Te muri o shok. Te mori po ta bëj jashtë pra, vaj lesh. Jepi ti. Pse më Niko thon? ta bëj jashtë, më miri Atë kam gjë bërshon ti. E sa Po, bëj jo, jashtë. Lek, po, ta po, kam po, lek të natë jap. I të heqi bluzën se ta bim ti skot. Ai po ai nxjerri profi këtu, Jo nxjerri pa lek. pasur jashtë ore. Ja, profi. I ta heq dhe varsjen çikun o vllasin. Ta bim ti skot. Hiqe, hiqe dhe varsë. Sa varsë sa ajo Klevis i ke? E vlla? Sa varsë ishte? Dhe ka marrë kish loçit vllai. Kanë tre copë si edhe. Mi më shpenzojnë, ç'a ti bëj unë se ka ato a nuk shpenzon? A nuk janë lek ato? Jare, këtu ta kapon, shikojeni. Shoj vezën, na. Vetë më Po vlla, ta bëj çik dënimin o Fabio Lala. Jo, s'po s'ka me mua, s'ta kam thënë unë vëlla. E ore, po të bëj çik dënimin, shikojeni. Ah, Po, okay, po. po. Tani s'ta kam unë e di që s'ma dhe ti, po ti je pjesë e San Siros tu. Po për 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 vit baba. Po ti kur vete gol, nuk e shkon ti na për ta bërë kur vete gol. Si ke ka ke ti ke paguar biletën që ke hyrë në San Siro. Po, për Në stadium, në stadiumi. Unë ta kam unë e kam paguaj një bi- një balensë unë te Po pa na filluar. hangre ti, po ikër se na hangre të keq më. Ikër Unë se e po kam bëj dënimin. Po Klevis, unë të kam gjarë një balen bësh pa fillu loja. Mirë, e dim, tha babi, ja të bëj Ja çik. telefonin me vend që duket mirë o Klevis. Po ku ta lë se po e mbaj me dorën tjetër, ore, po ti s'ta lë ti apo. Po la, po pritë, ma se do bëj dënimin dalje. Pritë të dënimin pastaj lozim, ja. Sa të të lëmë. Nuk e di se s'ka të fare sot. o. Kush e bën këtë gjë? Në ta bëj si më është po. Kanë gjërat e vetëm të rezie dhe vinë bën moral. Ja, Gjërat të rezie. Po, do e kapësh vezën me kokë, bere dorën poshtë tjetrën, se mos të bie veza. tani po se kapa ç'a të bëj unë? Ta kapësh me një gjë tjetër poshtë o vlla, jo të bjerë të thyet. Ore, është mirë ky apo s'është mirë ky ere Luli, se më Jo tani, o Klevis. Po valla, një dorë kanë telefonin, një dorë kanë vezën, nuk e shkon. Edhe një herë. Dale, dale, se thoj jo po kështu e po ashtu ti. Ha. Yes, besoj. Ore ky profesori më duket se dashka që unë të lë undën aty në në La veza, la Ha, Ja veza, veza ku është valla? la muri, edhe me tjetrën këtu, që ta kapësh vezën, që mos të të thyet kot, e do ta kapësh me kot. Ha, po ti do të lë undën aty, unë të lë undën aty në mur thua ti, të bëjm. Po vlla, do ta kapësh vezën me kokë ta thyesh ore. Po ere do mundohem, shqipja motrë, por ra veza na plasi kari për vezën. Po jo, po jo se i kam vezat, gjoj se Ora dy muhabet veze, qia mo. Ma betesh po ra veza, s'kemi vezë tjetër për çfarë Klevis, dënimin. o Klevis, një sekond. R po e kapë, po e kapë. Jo, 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 shiko këtu. Po, po, Luk, më luk, fal. luk, luk. Do ta bësh kështu o vlla. Ose e kape dot, op, ta kapësh këtu. Po kush ta mbaj telefonin e file? Klevis, o Klevis. Po e Jo, kapë, po ta po e bash e kapë. vlla. O Klevis, po e kapë e keni balen dhe nga unë, më rëp shtëpi. Ja, op, O Fabio, po dal herë se do op, mundohem. ja veza. Po e vlla. Do ta gjuj dhe unë një trek. Por, Po e Po kapë. se do ta ku janë gjuj kanë bërë ndonjëherë dënime të kotin, i kanë bërë dhe për të qeshur edhe për Jo, po e kapë do ta gjuj dhe unë një tren, rëp të shtëpisë. për adrenalin. Jo, jo. Po dali o vlla, ai na lidhi që tani pa për dënimin, shko çfarë thot ai. jare, o vlla, jare. Profesori thot li udhën betondi. Më 10.000 euro unë do më të. Me një karrige, me një Ja, karrige veza. le telefonin. Me një karrige le telefonin. Po ku ta leme, na jep një karrige, prit që. E di unë ja. Ja marr një karrige, prit. Ka shumë e thjeshtë, o vlla, hop, e kap. Dhe taksi. Mire ke dhje, prit. Po se po mbaj me i do telefonin, o vlla. Do di, do jetë Po kape, po kape do të hedhi një balenër. Do Po t'jap jo, çfarë Merë do një ikim sekond, se merë një në sekond, tualet sa bëj murin pisun atje. Pakën po u bëj jashtë e lyej unë, tamam. Ore, ore, është veza jo, Klevis. Dhe tani në moment që është veza jo, valla, dhe po u thyë veza, i futet Pa shko, fshi ku me ke lec- thye, vlla? Me lec me ujë dhe ikën direkt ajo. Klevis. Po se është ky muri o këtu. Duket. O Klevis. Klevis. Ha. Po e ka, po e kape me ballë vezën do të gjyni balenu. Ore, po ta jena lidhët, ta bëj dënimin apo jo, unë atë dua që ta kap. Okej. Ta kap, unë po bëjmë pjesë, unë e di çfarë doni, e kuptoj unë vlla. Do ta gjyni balenë se e meriton. E meriton në këtë shtëpisë. Ja. Po profesor, Kape pra. po shikoje vëlla. Ore, Praktike kape. telefoni. Në shumë larg telefoni, me thonë drejtën, në shumë larg. E ke larg telefonin, Maj o dorën Klevis. këtu. O Klevis, lare, lare, o Klevis, lare telefonin. Kisha jetën, se më Një sekond, o Klevis, Hajde a pak, ke hajde një pak, hajde tas pak. ose një një tas Jo, mu, ose një mere, kokë? mere Dhe karrige, merre me një lere, rob, lere bre. anësore, lere anësore. Flasin njëkohësisht të tre. Po vlla, mere karrigen lere anësore që dukesh tamam kur kapësh vezën, se dukesh trupi jot o plak, s'duket ajo. Po ç'a di bëj na sot? A, ashtu, a, aty bravo. Le të bëjnë report çuna, bëni report, mos e vritni me në fare se TikTokun s'pa mbyll kush. më. Ja dora, ja dora. Okej, haj. Gas. Ja veza, ja. La veza, la veza. Çi jam. Ja. Ere, që eshe tjere, profesoro. Të deshe ti të lia unë në këtu ne? Ma e kap tjetrën, s'ka gjë. Po muri pise. E bëra se. Me ballë thire. Balle, dore. E kapa unë atë, po qa ti bëj unë? Me çfarë thive o Klevis, a thive me ballë? Po e kapa me ballë, o qa ti bëj, po më ra çik e kapa me dorë. Po vlla, merr tjetrën se se kape, iku e, ra. Ure, jeni mirë ju, apo se? O profesor, veza ra, vlla. Ore, ama ka kape me dorë vezën, po ra. E kapa çik me ballë, qa ti bëj unë? O vlla, e kape me ballë, u thyë veza ra, vlla. Po thyem se qa ti bëj vezës unë, sa vaj shqiptar vetëm. Ne ne ka ne na pa thyer, o plak. Ishte dënimi i tillë, qa ti bëj unë tani? Ra veza, po e kapa me ballë, të Lere, lere, s'ka gjë, lere, vari kari. Unë e vëra dënimin se se se, se e lash që të binte. Po. Me rob shtëpie kjo ishte lot kjo gudënimi. Vërtet rajo, po e kapa çik me dorë. Jo, ore, jo, është më mirë me lekun edhe. Të kapi lekun aty. Jo, lere, jo, not. Unë po Ore, t'isha në kundër shtëpi Klevisit. kishte kishte lot dhe profesor po lere tani mos e O fut prof, kot. o prof, unë po t'isha kundër e, Klevisit, do japsha një dënim, mor një lugë kafja, të vën vezën ta mban lugën me dhonë. Kështu, Au, atë atë ta bëjmë ne tani, hajde. 5 minuta gjatë lojës. Qa të bëj? Prit, o Klevis, kemi një mendim tani. Ha. Vezën tjetër e ke aty ti. Po se gjithmonë me vezë ta bëjmë. Po jo, po nuk ta thyesh të vezën, këtë vezë. Qi trobo, da ana e vezë vezë unë, po qi qi robo. Qi me motra, pak se se kam kapushin, ka dy muaj kam ngordhur. Me gjithë pulat. Prit, prit, nuk ta thyesh të vezën, o vlla. Se ra gripi pulave në gjithë Shqipërinë. apo. Ore, prit çikë, vlla, prit. Po. Me këtë vezën, o vlla, do marrësh një lugë, do marrësh një Atë lugë, o vlla, do marrësh pragun. lugën, bishtin e lugës do marrësh me, do marrësh lugën në gojë me fjalë, edhe çosh Ore, vezën se nuk të përpara. dëgjoj valla, se ju kur flisni jeni i dënim flisni të treni gostisht dhe më çorro. O xhek po, po mos e burri veut, o xhek po, vetëm loje burr, aman vetëm pikë në loje burr. Aman e burr, aman e re. E ke ti, mos e gjini për vete, jemi O gati. xheloz, për not, gjë shiko Klevis. Do marrësh një lugë, do mbash lugën në gojë, edhe do çosh vezën para lugës, 5 Ku ta mbaje bale? Sa ta mbaj ora shu? 5 minuta. Po çfarë thua shu lodhet nofla, çfarë bën ti? Po jo, ore, s'lodhesh jo. Na Po, fat çfarë po po thua? po po E mirë se cili për vete jemi pastaj. Jo, jo, dyshe dyshe valla. Jo, jo, se cili për vete në lojë. ja, ja, ja. Dyshe dyshe valla. Dyshe dyshe s'ka mos se cili për vete nuk plas më unë. Si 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 s'pranon ti e vlla? Jo, s'plas valla, pse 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 pranon ti Po, valla? ja, që s'bëj vetëm Po unë pse dënimin, valla? ha? O shoku, jo se të bëjmë dy dënime, o valla, po do të bësh Si? vetëm vetëm gifte, o shok, ashtu tek e tek ti po merr vetëm gifte, o valla. Asnjë dënim s'po bën, s'po qeshi. Ashtu çfarë, po Ndro ku koleg. aty? Ndro kolego vlla, merr profi si dush. Çfarë ndroj kolego Fabio Lala, ti si furja fare lojës. o vlla. Vlla, unë nuk Me mund të profesorin, bërtas- a do marr profesorin? Me profesorin o vlla, unë nuk mund të bërtas se merret zoni për zotin. Aha. Po ti ishe vetëm ti, dhe flize e lojës, direkt. Nuk fol as vetëm, ta shkarkoj live-in ta jap, veç nuk kam thënë çuna, shifni e bani se unë s'kam thënë. Merr profesorin o vlla, merr kolegun, ish kolegun. Jo, do ashtu të bëhet me këtë doje le ta zgjedhi. Për atë pjesë nuk e i futem fare unë. Tre gifte mori tani për një vezë. Po pra. Tek e tek, o tek e tek, hape lojë secili Jo, tek e tek nuk los valla. Po doni losni vetëm, tek e tek los mo. Dënimi ky do jetë me ata me vezën. Bami unë e babali aty e profesori o Klevi. Okej. Po. Hajde, hape lojë. Me qa e kemi, qa do mi idhi moj? o? Si do bësh? Ti me ti me profen apo apo unë me profen? Jo, unë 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 jam me ti o baba. profesorin. Okej, hajde. Balen, do Prito, të prito, hedhi dale një sekundë. do të hedhi balen, vlla, do majsh vezën me luk këtu sipër 5 minuta. Ka 5 minuta, jo po 100 minuta. Në 2 tre. minuta, 2 minuta, 3 minuta po, 3 minuta. Po çuna goca, na ndihmoni çik, jeni God is 100 good. veta. Hajde hape. Çuna. Ju lutem, Çuna sa ta dhe bëj goca. vetëm. Please, të paktën ju që s'keni mundësi të gjuni gifte, o vlla. Tre pikshat. Ore ky jackpoti, ore. Kush e Nuk jemi bëri? dora jackpotit. Hapni lojën se nuk po rri jackpoti, o vlla. Hape Klevis. O tuko! Po laj thaj vetëm një tuko. Tek lojë sa çuna goca, na ndihmoni çik. Çuna. Përshëndetje, përshëndetje. Ti like it, like it, Ama, like it, gjoni like mu it, tash. like it, like it. Gifti i parë tek gift. Like it, like it, like it, like it, Po vetëm një gift. Gifti i parë pa për një tre, person. o çuna, Tre. goca Sa të për tre, gjithë tek ndoj, gift. gifti i parë për tre, Like it, çuna, like it, like goca it, like për it, tre. like it, like it. Foli lojës, Fabio. Ore, po e fituam ne këtë lojë, çfarë do t'ju marrin ju? Gifti i parë, gifti i parë tre, gifti i parë tre, gifti i parë tre, gifti i parë Ai po tre. të dyve. Çuna goca, 07. Gifti i parë tre, çuna goca, çuna goca, çuna goca, çuna goca, çuna goca. Laj, thaj një Tre, tuko. tre, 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 O tre. Zhubi. E tre, një dyshim e dalar. E tre, e tre, na poshtë, e Çuna tre, goca, na gifti i poshtë, parë tre, gifti i parë tre, gifti i parë tre, gifti i parë tre. Ore, no, po, zjarre. Çuna goca, OVM. Futuni të gjithë në lojë, o Çfarë kemi çuna. për tre, Pablo? Bravo! Të gjithë në lojë, o çuna. Vetëm me tre pikë. O Zhubi, why not? Goja, bravo! Kështu pra është loja. Gifti i parë, Jemi për shembull, katër veta të futen, sigurisht Të atë gjithë në lojë, o çuna goca. Futuni të gjithë në lojë, të gjithë në Ai lojë. po shumë. Ju të Klevisit, ju të Klevisit që më gjykua çfarës, ku je, ku jeni? Bosh na im. Nuk i plas lojës po një lojë se s'kam zon. Po ja bëne me hila, ja O, bëne me hila. blerteta, o, he. Ja, fitoi babalja, shishe vetë. E, e kanë myt me rob shtëpie. O Zhubi, o Bled, Mos paragjikoni njerëz. o Jackpot. Nuk është mirë çon. E kanë myt fare, o 07. Ku bëhet bëhet me 17000 pikë, 21000 pikë tani për shembull. Mos paragjikoni këtë që Jo, tani me 21 pikë është e vështirë me e marrë tani. Ej, apo. unë zoti me tre pikë, respekte. 300. Unë paragjikoni. Ky profesori kur bësh me mua. Tre k like. Tek lojës, po bësh me K like. këtë Faleminderit, lut Zoti. Edhe ju që keni mundësi, sipas mundësisë se me gifte, respekt, edhe që Kjo do të mbyll loje. Are ne gjë shikoj, nuk po them gjë do fitoj edhe në herë se s'bë vlla do fitoj, do fitoj edhe në gifte, s'po them gjë vlla. Po duhet edhe ne të shikojmë në gjë, po çfarë bëjmë lëra kohë dhe të fitoj giftin edhe të shohim këtë. Jo vlla, respekt. S'bë loja vlla. Po gjak po trujt Zoti. Egi, faleminderit çife, lut Zoti, respekt. mos- Si ja kalon, janë ula mirë, si ja kalon ti. Po Zhubi, Vernat, Jackpot, Queen, 07, Viktor, Leon Gil, Shumë. Kulla, 007, Vlora, 44. O Bleteta. Jackpot, sa çuna ruaj zoti gjithëve. Qa ti flas lojës, ikën ata 21.000 pikë çe. A shoh Levisi nuk kam pas faj? A, a më gjon tani tu i fol lojës unë, nuk i flas prapë se s'kam zon. Ja puma unë tani, po i vesh. A ke dorezë në fund o Klevis? Përgatit duhet lu, duhet lu kafja, ha, jo lu Shumë kështu. po Geri, ruaj zoti vlla. E ku fytyra. Angjo nuk leviz. Duhet lu kafja vlla. A ke lugë Po kafja? pastaj merr lugën e kafës ai po prit. Prito valla, se s'keni he. Prito se s'keni fituar akoma se 21.000 pikë jeni, mona Ore, la. keni vajt 100 milion pikë po. Ore la, po çka ke? Po 21.000 pikë jeni jo, bash jeni. Jo, Si ke ti drejtë, je atë. në fund, o vlla. A ke Momentin kam dorezë, o drejt shoh. flas se jam fitore. E di, kanë doreza apo jo, nuk e di. Vlla, jam fitore për Po thuaj se momentin. kemi edhe ne dorezë. Anairi dorez, tu te vllajët, a e di, doreza. Po jackpot. Kafja, kafja, Aman kafja. jackpot rri se kemi. Shka na ri dorezë, i dha në dorezë. E kapi kokën e Ka pa. kush dorezë, o çuna, te unë ose te Klevisi? A ka kush dorezë? Foli lojës të prof. O bale. O tiger. Po ku je mër daj? Nuk ka fjo çuna. Qa të bëhe blet? Kam pa mona bëhesh. A ka kush dorez, o çuna? Panik. Shkebe na iri kena lëje, më shumë tjetër. Ke pështu 100 herë nga lojt. I bë plot milion. Ore, kena i dorezën dhe profesor. Po po riveza, Jo, riveza. ta pitë, s'ka, s'ka s'ka fituar lojë shok. As, po shka na iri na mua dorez te na mua. Po jo të mirë, keni doreza? I dhe të 30 sekundë që kush ka doreza, të keqe ndaj, aman. Të gjën doreza A keni ndaj. doreza çuna goca? As profesori si flet lojës fare. Po pra, po A ata. ke dorez, o Klevis? Kam unë. Okej, 07 po mbaj një herë, prit një U herë. me Fabio Lalën si flet lojës. Po hodhën ata 07 hidhe. A ke dorez, o shok? Po s'pjas, po edhi, qa ti them, valla. S'do ken dorez, valla, se s'fitova lojën. Ku fitova? Unë bëra dhe një vit. Nuk kam zë sonte. Unë sonte më zor sa flas. Po po mos ndror takore minutë o vlla, se vjen e njëri tjetër për shembull fitoj unë me dorezën, ai vjen me ty vetëm dorezën e ty. Kështu i bie me hile. Jo, po tani nuk ndroj më unë. Unë për vete të rri me babalën sonte dhe kur të fikim live. Po la, po foli lojë se la. Bernard Imam. Po si flasin asë njëni lojë se dun me fitu. O shok, gjë një sekundë, që të flasim realitetin. Nuk i flitet lojës ne 2000 pik, ju 22000 pik, se çka s'ke ç'a ti flas sholla. Tani të bëjmë kot ne tani, të ulërasim kot këtu tash. Janë ca gjëra që Po pra, po hajde mushi mene Klevisit, kështu ma bëni dhe mush parës, ju kishi 17.000 pikë. Zhubi 21, Ernat, Jackpot, Zaja Blet, Queen, Ani këtë lojë që do 07, hapet Victor, tani, Leon Gil, Kulla, 007, BB Boja, Çuna dhe ju të gjithë E, keni posta 3 pika. këtë lojë që do hapet tani. Golden, Po doni të pranoni Po, të zim tek e po, tek. po, Doni, s'doni, valla, ç'a të bëj. në rregull o shok. Unë dakord jam. Okej, bëj dënimin. E bëjmë dënimin, këtë lojë që do hapet tani e kemi tek e tek. Dakord. Bëj dënimin një herë e diskutojmë pastaj pjesë. Ju e diskutojmë për shprije që tani, valla. Ore, unë jam dakord për vete. O Ta vlla, plotësova dy herë dëshirën babalja, ti s'deshe tek e kështu tek e tek. Unë jam dakord o shok. Hapet bëj dhe unë tek e tek. Hmm. merr lugën e kafes tash dhe vezë. Bëja dënimi se shoh ikën e pastaj. Unë për vete jam dakord. Na dhe avioni në Klevis që t'jemi në rregull? E gjujta. Po. Faleminderit. Erdhi avioni apo? Erdhi, erdhi, faleminderit. O profesor. Tek e tek thotë? O vlla, për mua si doni tek e tek, dyshe, do teke, ai teke, ai lozim teke, unë jam dakord. Laverin e njehti? Hm? Laverin. Në njoh. Bën fala. Atë. Hajde Devis. Tek e tek jemi tek e lojë. Por e lojën tjetër tek e tek. Po dënimin, o vlla. Bëj dënimin tani, lojën tjetër tek e tek. 5 minuta. Dale, o vlla, o. Sa minuta e lam, o shok? 5 minuta. 3 minuta. 3 minuta. 3 minuta, 3 minuta. Pse heq o shok? Po se na i fiksua dy ve vlla, e sikur jeni histerik, ro vlla, ti si ti treni kostisht. Po mirë, mbyllet Okej. çik këtë pjesën e kësaj? ja? Ma Mbyllet ç'mund çik do lojën. të burri dhe ato vlla, s'mund do të Mbyllet dënim. lojën, Në rregull, o vlla, mbyllë lojën, o Klevis. Unë ta gjuajta avionin kur humba. Ti humbe, bëj dënimin vlla. Lëri këto jo na çmendet, jo sa çmendet. Ore tani tha 3 minuta tani, ç'a Po do vllai, të po luk kafe thamë, jo luk gjellë, o shok. Ha, hape, hape. Edhe dhe lukën, ç'a do ti? Ore, e luk gjellë, Luk o kafe, pisha. vlla. Luk Po ç'a kafe. do ti vlla? Luk kafe, o vlla. Si luk kafe. vlla? Luk e Po, vlla, vogël lukën e thamë. vogël kafes. Luk e vogël e. E, o la. Qa Që be, ala? po që që nge tope tope dashti vlla, se La luga, o la, la Ti veza, ke o tope la. tope dashti o la, që ke dhe i zgjuar. La luga, o la. O Luka o la, Luka është o la, Luka e madhe la. Jo, jo, e la me luk kafe, e la me luk kafe. Luka kafe e le vlla, ti the sa shumë. Për zotin të kam Po thënë luk që kafe pra, jo me ata, jo mos e bëjmë atë, o Klevis ta quajmë atë. Nuk quhet, nuk quhet. E tham gjithë Si fillimin u luk morën kafe. ata. babalja sikur sikur mora 90000 euro. Ore, o Klevis, ko pa lidhje si bën Ore, pa ta falja, bëj o shok, dënimin po bëjmë tani, dënimin o vlla. apo jo, ose lozim mos më lozim fare o vlla. Po edhe kur gjujm pikën e ti o shoku im, ç'a them unë të do gjyj, do gjyj, tash do të gjyj balenën, do të gjyj tren, se s'po të marr vesh unë ty o plak. Pa ndryshoj as situata, situata. Po je gjë fillim valla, nuk e bëj me atë, edhe shnet o vlla. Sikur them unë, valla, s'kam gjuj avion, valla, do të gjuj balet. Okej, thua ti. Po tani e rregull. Rregull. Pa ka lukën e kafës më të madhe në gjellë sa i qia modrën. Hapi të marrë masi morën, hapi lojën kot. Nuk e veç pa dënim kjo. Se hapa i. Okej, mbate orën profesor. Ore vlla, është tek loja është me dënim, se cili për vete. 3 minuta i do mbaj atë, të vazhdojmë lojën. Okej, 3 pikë, çuna goca, çuna goca, 3 pikë, 3 pikë, 3 pikë, 3 pikë, 3 pikë, 3 pikë, 3 pikë. Po pse burrë profesor na i ble kështu? Është lojë me dënim, o vlla, tek e tek. Ma je drejt. Ma je drejt. Ktheju kështu, kështu me profil nga kamera. Ktheju me profil këne. Gifti pare 3 ah. goca, çuna goca, çuna goca, çuna goca. Prit mos lëvizi, po luan çuna goca, gifti pare 3. O zubi. Po na qa, ore, po na çmende, ore, pa për nata, na qive ma që na lidhe fare, Allah, e po bëjmë dënimin e theu te, shtëngova te, lasu te, tigani është ku ta fiqi, leva, ka qavita, po s'ta lere ato, vlla, na O vlla, mbaj dënimin se po vazhdojmë lojën me dënim. O vlla, tani filloi, tani e ke 4 4 minuta është loja, ta shoh ta, kur të vej 1 minutë ta heqësh. O jackpot. Ore pse ore jackpot, po pse s'gjum më përpara kur është ajo herë 3 e burr. Ja futi vetes profil. Po qerë, mos po ma do të qeshurin, o vlla. Okej, mbaj vezën o shoh. Vazhdoj prapë nga e para, s'ka gjë, derisa të mos ta heqësh fare. Ore, po ma jo, po rri e vlla, rri e vlla. Vazhdoj prapë nga e para, jepi. Vazhdojmë. Ja ku e ke këtu, 3 minuta 48 sekonda ke filluar lojën, vazhdo. Ore, o profesor Lave, Laveri po të kërkonte, ore. O babala, shi si bën gjoko pesa. Po të kërkonte, po të kërkonte Laveri, o profesor. Lere, lere, aman. O Klevis, rri drejt burra, se duket sikur lëviz ajo. Ore mbaje mirë vlla. Rëpta di si të del për me me Klevisi të del. Si me pas një Mos bëni meme çuna. Leni ta mbaroj dënimin e shok. Po me dënima çuna është. Po se çona profesori që ti bëj. O Zubi, o Renat, o çuna, o të gjithë. Klevis ullë pak, afrohu pak nga kamera si je shumë larg, nuk duket çka ke në lugë. Nuk duket nuk duket çka ke në gojë, po hajde çikë. Isha motër me gjithë vezë, vari, kare.